Përshëndetje, do tratojmë tani teoremën Fermat si një zbatim tjetër të derivatit dhe në pas do tratojmë hapat që duhet të ndiqen për studimin e monotonisë së një funksioni. Atëherë, sipas teoremës Fermat, nëse funksioni f i derivueshëm në një interval i ka ekstremon në pikën a që sigurisht i përket këtij intervali i, atëherë derivati i këtij funksioni në pikën a është barabartë me 0. Pra, kemi një funksion f që është derivueshëm në një intervali, nëse në këtë interval ai ka një ekstremum, atëherë derivati i funksionit në këtë pikë është barabartë me 0. Këto është trajtuar një shembull. Është marrë rasti i funksionit cosinus x në intervalin ose më saktë në segmentin këtu 0 2 pi. Atëherë i vizatuar ky grafiku i këtij funksioni do të ishte ky. Atëherë në cilat pika ky funksion ka ekstremume? Atëherë ne shohim që pikat në cilat funksioni ka ekstremume janë, pra këtu jemi në pikë të dytë, këtu tre pikë të dytë. Pikat në cilat funksioni ka ekstremum janë pikat 0 pi dhe 2 pi. Atëherë le të shohim derivati i funksionit f në këto pika është i barabartë me 0. Atëherë derivati i funksionit cosinus x është i barabartë me minus sinus x. Atëherë le të zëvendësojmë në vend të x-it vlerat a, pi dhe 2 pi. Rezultati do dalë në të tre rastet 0. Pra ky është një rast i një rast që vërteton atë që thuhet në teoremën Fermat. Si funksioni cosinus x mund të marrim shumë funksione të tjera dhe mund ta vërtetojmë që nëse ky funksion është i derivueshëm dhe ka ekstremum në një pikë të caktuar të intervalit ku ai është i derivueshëm, atëherë derivati i funksionit në atë pikë është i barabartë me 0. Megjithatë, nuk është e vërtet e anasjellta, që do të thotë, nëse funksioni ka derivat të barabartë me 0 në pikën A, nuk është e vërtet që ai funksion është i derivueshëm. Nuk është e vërtet që ai funksion falni ka ekstremum në pikën A që i përket intervalit. Shembulli është rasti i funksionit x në fuqi të tretë, i cili në një pikë të caktuar 0 ka derivat të barabartë me 0, por kjo nuk sjell që ky funksion f(x)-it ka ekstremum në pikën A. Konkretisht, f'x është i barabartë me 0 arrihet për x barazë me 0, pra në pikën 0 derivati i funksionit x në kub është i barabartë me 0, por në pikën x barazë me 0 funksioni nuk ka ekstremum. Pra është e vërtet që kur funksioni ka ekstremum në pikën A, derivati i këtij funksioni në atë pikë është 0, por nuk është e vërtet që kur funksioni ka derivat 0 në një pikë A, kjo pikë A përfaqëson dhe ekstremum për funksionin. Përsa i përket hapave që ndiqen për studimin e monotonisë së një funksioni, janë 4. Fillimisht gjendet bashkësia e përcaktimit të funksionit. Më pas bashkësia ku ky funksion është i derivueshëm, më pas studiohet shenja e derivatit të funksionit dhe më pas duke shfrytuar intervalet ku f' i x-it pra derivati ruan të njëjtën shenjë, ne mund të nxjerrim disa përfundime që lidhen me monotoninë e funksionit. Dhe konkretisht, nëse derivati është pozitiv në një interval caktuar, themi që funksioni është rritës në atë interval. Ndërsa kur është më i vogël se 0, themi që funksioni është zbritës në atë interval. Kalem tani në zgjedhjen e disa ushtrimeve. Ushtrimi numër 1 na kërkon të studojmë monotoninë e këtyre funksioneve, dhe janë dhënë 5 funksione. Trajtojmë funksionin e parë. 3x plus 1 ndaj 6x. Hapi i parë, siç e përmendëm, është gjetja e bashkësisë së përcaktimit. Atëherë duhet që 6x-i të jetë ndryshëm nga 0, sepse pjesëtimi me 0 nuk lejohet. Atë 6x-i ndryshëm nga 0, sjell që x-i duhet jetë ndryshëm nga 0, pra bashkësia e përcaktimit është bashkësia e gjithë numrave real me përjashtim të 0-s, pra r me u. Hapi i dytë është gjetja e bashkësisë ku f(x) është i derivueshëm. Për këtë ne duhet të njësojmë fillimisht derivatin e funksionit dhe pas
gjimbarsin e përcaktimit të këti derivati. Atër, derivati i 3x-it është barabart me 3. Derivati i 1 ndaj 6x është barabart me 1 të 6-ën herë derivatin e 1 ndaj x-it. Por derivati i 1 ndaj x-it është minus 1 ndaj x-4. Atër, f për x është 3 minus 6 përmbi, pra 3 minus 1 përmbi 6x në 4. Në cilën barsi është derivueshëm ky derivat? Në barsin e numrave real me përshtim të numrit 0. Duhet tani të shqyrtojmë shenjën e f'primit të x-it. Për këtë ne duhet ta barazojmë atë me 0. F'prim x-in e njësuam 3 minus 1 përmbi 6x4. Kjo duhet jetë barabart me 0. Atër, si mund ta gjejmë këtë vlerë të x-it, kalojmë 1 ndaj 6x4 nga anë tjetër me shenjë të kundërt, kemi 3 që është barabart me 1 ndaj 6x4. Nga ku, po të shumëzojmë kryqë, kemi që 18x4 është barabart me 1. Ne duam të gjejmë vlerën e x-it. X-i 4 është i barabartë me 1 të 18-at, nga ku vetë x është plus minus rënja 4-ore e 1 të 18-ës. 18-ën e shprehim 9 herë 2. 9 ta del, pra 1 të 9 ta del jashtë shenjës së rënjës si 1 e 3 dhe mbetet rënja e 1 të 2-tave, pra 1 përmbi rënjën e 2-shit. Atëherë x-i merr këto vlera. Plus këtë vlerë, minus këtë vlerë. Atë në këtë moment ne ndërtojmë tabelën. Shërëm x-et nga minus infinit në plus infinit dhe konkretisht vlerat minus 1 përmbi 3 rënjë 2-shit plus 1 përmbi 3 rënjë 2-shit dhe kujdes këtu ne duhet shënojmë dhe bashkësin dhe ato vlerat të x-it për cilat funksioni f(x) është i pa përsaktuar. Pra duhet përfshim edhe 0-n në studimin e shenjës së f'primit të x-it. Sepse në x barazë me 0, qoftë funksioni nuk është i përcaktuar, qoftë derivati i tij nuk është i përcaktuar. Atëherë, për këto dy vlera, f'prim x-i, pra kjo shprehje 3 minus 1 ndaj 6x4, e cila është ekuivalente me këtë shprehje 18x4 barazë me 1, me vlerën 0. Atë brenda rrënjëve, funksioni 18x4 minus 1, po ta kalojmë këtë nga ana tjetër, barazë me 0, pra 18x4 minus 1, do të marrë shenjën e kundërt të as, dhe aja në këtë rast do të ishte plus 18, pra këtu do të kishim shenjën negative. Në, pra jashtë rrënjëve, f'prim x do të marrë vlerën, pra shenjën, falni, të 18-ës. Shenja e 18-ës është plus, pra plus 18. Pra kemi plus jashtë rrënjëve. Atëherë, meqense derivati i funksionit f(x) është pozitiv këtu dhe këtu, themi që f(x) është rritës, dhe meqense është zbritës në këto dy intervale të tjera, themi që është pra meqense është negativ, themi që funksioni vetë është zbritës. Pra themi si përfundim që funksioni f(x) është rritës në cilin interval? Nga minus infinit në minus 1 përmbi 3 rënjë 2-shit, bashkuar me intervalin 1 përmbi 3 rënjë 2-shit plus infinit. Këtu nuk e kam shkruar për efekt vendi, por duhet shkruar të vërtetë që funksioni është zbritës në intervalin minus 1 përmbi 3 rënjë 2-shit 0, bashkuar me intervalin 0, 1 përmbi 3 rënjë 2-shit. Shqyrtëm të një rastin B, jepet këj funksion. F(x) barazë rënja 4-ore x minus 2-shit. Me po të njëtën strukturë zgjedhjes së ushtrimit, duhet gjejmë barsinë e përcaktimit. Për këtë duhet që shenja duhet që shpreha në rënjë të jetë më e madhe barazë sa 0. Pra x minus 2-shit jetë më i madh barazë sa 0, nga ku x duhet jetë më i madh barazë sa 2. Pra barsia e përcaktimit është gjysmë intervalit 2 plus infinit. Duke përfshirë dyshin. Barsia ku f(x) është i derivueshëm. Atëherë për këtë, ne fillimisht duhet të njësojmë formulën e f'x-it. F'x-i do të njësohet me formulën u' përmbi 2 rënjë e u's, sepse jemi në trajtën rënja 4-ore e u's. Dhe derivati i rënjës 4-ore të u's është 1 përmbi 2 rënja 4-ore e u's, që shumëzon u'. Ku u-ja është x minus 2. Atëherë derivati x minus 2-shit është 1.
përmbyt dy herë rrënja e x mos 2-shit. Ne duhet gjejmë bashkësinë ku ekziston fëprimi i x-it. Atëherë për këtë duhet që në radhë parë rrënja katrore e x mos 2-shit të jetë ndryshme nga 0, sepse në të kundërt do të kishim pjesë time 0 që nuk lejohet, por gjithashtu, nëse kemi të bëjmë me një rrënjë, duhet që vetë x mos 2-shit të jetë më i madh bare sa 0. Pra duhet të plotësohen njëkohësisht të dy kushte. Atëherë nga kushti i parë ne nxjerrim si konkluzion që x mos 2-shi është pra duhet të jetë i ndryshëm nga 0. Kushtin e dytë e shkruajmë ashtu siç është. Atëherë, nga kushti i parë ne nxjerrim si konkluzion që x-i duhet të jetë i ndryshëm nga 2-shi. Atëherë, x-i duhet të jetë i ndryshëm nga 2-shi dhe x-i duhet të jetë më i madh ose i barabartë se 2-shi nga prerja e këtyre dy bashkësive. Ne përftojmë këtë bashkësinë, bashkësinë e gjithë x-eve më të mëdhenj se sa 2, sepse barazë me 2 nuk lejohet nga kushti i parë. Atër themi që e1-shi, bashkësia e përcaktimit të funksionit, të derivatit funksionit, është intervali 2 plus infinit. Tani studojmë shenjën e fëprimit të x-it. Fëprimi i x-it është pra njësot 1 përmbi 2 rënja e x minus 2-shit. Por rënja e një numri është gjithmonë pozitive. Pra kemi të bëjmë me pjestimin e 1-shit që është numër pozitiv me prodhimin e dy numrave pozitiv. Pra do të kemi pozitiv përmi pozitiv, fëprimi x do të jetë po ashtu pozitiv, pra më i madh sa 0 për çdo x që i përket intervalit 2 plus infinit ku ekziston ky derivat. Atëherë meqense derivati del më i madh sa 0, themi që funksioni f x është rritës në atë interval. Rasti c jepet ky funksion 3x përmbi x katror plus 1. Ne duhet të gjejmë hapi parë bashkësinë e përcaktimit. Atër, x katror plus 1-shi duhet të jetë ndryshëm nga 0, pra x katror duhet të jetë ndryshëm nga minus 1-shi. Atër, kjo ndodhë në fakt për çdo x, që i përket për çdo x numër real, është e vërtet që x i katror është ndryshëm nga minus 1-shi, sepse x i katror është gjithmonë numër pozitiv. Pra x i përket të rrethës, që thotë që bashkësia e përcaktimit është bashkësia e numrave real. Duhet gjejmë tani bashkësinë ku fx-it është i derivueshëm. Për këtë duhet fillimisht të njësojmë derivatin. Pra kemi të bëjmë me gjetjen e derivatit të raportit të dy funksioneve. Dhe besoj tani është mëse qartë si qëhet ky derivat. Nuk po e komentoj shumë gjatë. Këtu kryet vetia e përdasis, 3x katror plus 3 minus 6x katror. 3x katror minus 6x katror jep minus 3x katror plus 3. Faktorizojmë i 3 dhe kemi 3 që shumëzon 1 në mënyrë që t'japi 3-shin, që shumëzon minus x katror në mënyrë që t'japi minus 3x katror. Cila do të ishte bërësia e përcaktimit të f'x-it, sigurisht do të ishte bërësia numrave reale dhe këtu, sepse emëruesi i thyesës është gjithmonë më i madh se sa 0 dhe konkretisht më i ndryshëm se sa është i ndryshëm nga 0. Pra x i përket rës. Hapi i tretë është studimi i shenjës së f'primit të x-it. Për këtë e barazojmë me 0. Tre herë 1 minus x i katror është i barabartë me 0. Kjo sjell që 1 minus x i katror është i barabartë me 0, nga ku x i katror vetë është i barabartë me 1. Po vetë x-i do të jetë plus minus rënja e 1-shit, pra plus minus 1. Atëherë, studojmë tani shenjën e f'primit të x-it. Pse nuk e barazojmë me 0 dhe emëruesin x katror plus 1 në katror? Sepse kjo do jetë gjithmonë më e madhe sa 0 për çdo vlerë reale të x-it. Atëherë, shënojmë vlerat minus 1 dhe 1 në tabelë. 1 minus x i katror do të marrë shenjën pozitive brenda rrënjëve, pra do të marrë shenjën e kundër të as. A-ja në këtë rast do të ishte minus 1. Pra, do të kemi shenjën pozitive brenda rrënjëve dhe shenjën e as jashtë rrënjëve. Në që a ne kemi minus 1, pra kemi negative, jashtë rrënjëve do kemi minus, minus. Pra 1 minus x i katror merë këto, ka këto shenja në këto intervale. Po vetë fëprimi x që në intereson, atër fëprimi x-it është 3 përmbi x katror plus 1 katror, që e gjitha kjo jep numër pozitiv, që shumë zonë 1 minus x në katror. Që do të thotë që dhe në këto intervale do të ruhet shenja për fëprimin e x, sepse termi 3 përmbi x katror plus 1 e gjitha, pra 3 përmbi x katror plus 1 katror, është numër pozitiv. Atër kemi prodhimin e një numëri pozitiv me një numër negativ, që do t'ja blerën negative. Shumëzohet një numër pozitiv me një numër pozitiv, jep vlerë pozitive, po ashtu një numër pozitiv, që është 3 përmbi x katror plus 1 katror, me një numër negativ,
i jep një numër negativ. Atëherë themi që funksioni është rritës në intervalin minus 1 dhe zbritës në intervalin minus infinit minus 1 bashkuar me 1 plus infinit. Rasti D, jepet këj funksion y barës 1 përmbi rëja e x plus 4. Atëherë duhet të gjejmë bërësinë e përcaktimit. Fillimisht, ajo që duhet na bëjë përshtypje është që kemi të bëjmë një thyes, dhe që një thyes të ekzistojë, le të themi, pra që të ketë kuptim, duhet që emëruesi i thyesës të jetë i barabartë e ndryshëm nga 0. Pra r-nja x plus 4 duhet të jetë ndryshme nga 0. Dhe ky është kushti i parë. Por meqense emëruesi ne e kemi thyes, e kemi r-nja katrore, duhet gjithashtu që të ekzistojë r-nja katrore. Duhet që vetë shpreja në rrënjë tjetë më madhe bara se sa 0. Atëherë nga plotësimi i një koshën i të këtyre të dy kushteve, ne të përcaktojmë bashkësinë e përcaktimit të funksionit. Atëherë, nga kushti i parë ne kemi që x plus 4 duhet jetë ndryshme nga 0. Kushti i dytë është po ky, x plus 4 duhet jetë më madhe bara se 0. Pra në dyja rastet kemi që x plus 4 duhet jetë ndryshme nga 0, por duhet jetë dhe më madhe ose barabartë se 0. Atër që këtu, fakti që x plus 4 barës me 0 bje poshtë, duhet të thjesht që x plus 4 tjetë më madhe se sa 0. Atër x plus 4 më madhe sa 0, sjell që x-i duhet tjetë më i madhe se sa minus 4. Pra për zinë e këti mos barazimit thjesht, kalujem plus 4 nga anën tjetër me shenjë të kundërt. Pra x-i më i madhe se sa minus 4. Si përkthehet kjo? Eja barës me intervalin nga minus 4 në plus infinit. Mërësia ku fx është i derivueshëm. Ka disa mënyra për të gjetur këtë derivat, e shqyrtojmë si derivat i raportit të dy funksioneve. Dhe këtë derivat do të ishte i barabartë me derivatin e njëshit herë rënjë x plus 4 minus derivatin e rënjës e x plus 4 herë vlerën 1. Përmbi, rënja x plus 4 në katror, po të kryem të veprime, këtu u kujdes jemi në trajten rënja e us, që do tjetë u prim për mbi 2 rënja us, po të kryem veprimet, dhe se nuk janë vështira, arrim dhe në këtë hap, kemi rënja x plus, arrim dhe këtu, atër, gjejmë një mënyrë më të shkurtër për të shprehu këtë prodhim, x plus 4 që shumë zënë rënja x plus 4, atër x plus 4 vetë, mund të shpret në varsi të rënjës e x plus 4. Si, rënjë e x plus 4 në 4. Pra x plus 4 është këtë term tu. Duke shumëzuar me rënjë e x plus 4, do t'jap rënjën e x plus 4 në fuqit të 3. Atër ne duhet gjenë bërësin ku kjo është i derivueshëm, pra ku në thonjë za existon këtë thyes, në për cilat x-e. Atër duhet që emëruesit i thyesës tjetë ndryshme nga 0. Pra duhet që x plus 4 tjetë ndryshme nga 0. Gjithashtu që të ekzistoj rënja katrore x plus 4, duhet që x plus 4 tjetë më madhe barë se 0. Nga këto dy kushte, në rrjell që x plus 4 duhet tjetë më madhe se 0, pra nga prerja këtyre dy bashkësive, nga ku x duhet tjetë më madhe se minus 4, përftojmë të njëtë në bashkësi përcaktimi si në rastin e më sipër. Duhet studojmë tani shenjën e derivatit të funksionit. Ja duhet po shenjën e f'primit të x-it. Atëherë, këtu e kemi në fuqi të tretë. Atëherë, meqense rënja e x plus 4 është gjithmonë më e madhe se sa 0, këtë të thotë që f'prim x-it do të jetë negativ. Për një arsye shumë thjesht, sepse përderisa rënja x plus 4 është pozitive, e ngritur në fuqi të 3 do të jetë po ashtu pozitive. E shumëzuar me 2, kemi që gjithë emëruesi është pozitiv. Atë një numër negativ, konkretisht minus 1-shi, i pjestuar me një numër pozitiv do të jap një numër negativ, pra një numër më të vogël se 0. Pra ky raport, pra ky derivat do të jetë më i vogël se 0 për çdo x që i përket vërsisë së përcaktimit të vetë derivatit, pra minus, nga minus 4 në plus infinit. Atër, me qënë se këtë derivat është më i vogël se 0, themi që f e x-it është zbritës në këtë interval, minus 4 plus infinit. Tretem të një rastin në fundit, f e x-it barës x4 plus 7x për mbi x plus 3. Hapi parë, bërësia për caktimit.
duhet që x plus 3 të jetë ndryshëm nga 0. Pra x-i duhet të jetë ndryshëm nga minus 3 apo. Sepse kalohet plus 3 nga ana tjetër me shenjë të kundërt. Pra bërësia për saktimit të këtij funksioni është bërësia gjithë numrave real me përjashtim të numrit minus 3. Bërësia ku f x është i derivueshëm. Për këtë, ne duhet të gjejmë fillimisht f'-in e x-it. Kemi të bëjmë raportin e dy funksioneve, duhet gjejmë derivatin e këtij raporti. Veprimet si janë të kryera këtu, derivati i x-it katror është 2x, derivati 7x-it është 7, derivati x plus 3-shit është 1, pra nuk është shkruetur, po është 1. Dhe jetë përmbi x plus 3-shin në katror. Po të kryen vetin e përdasis, do të përftojmë këto vlera, atër, 2x katror minus x katror jep x katror, 6x plus 7x minus 7x jep 6x, dhe mbetet plus 21-shi. Atër, bërësia përsaktimit është bërësia numrave real, sepse x plus 3-shi në katror do të jetë gjithmonë numër pozitiv, pra do të ketë i ndryshëm nga 0 më saktë. Ktu na intereson të jetë i ndryshëm nga 0. Trajtojmë tani shenjën e f's së x-it, e f'-primit të x-it. Atëherë, f'-prim x për këtë e barazojmë atë me 0. Atëherë, për duhet që të barazojmë dhe emëruesin dhe numëruesin për të dyar shenjën, Atër, barazojmë fillimisht numëruesin. Kemi x katror plus 6x plus 21 barazë me 0. Si do t'i gjejmë rrënjën e këtij ekuacionit në gradës 2? Me anë të dallorit. Po të kryejmë veprimet, b ne kemi 6 an 1 c 21, duke shfrytzuar formulën b katror minus 4 ac, përftojmë këtë vlerë minus 48. Pra dallori është negativ, që do të thotë që nuk ka rrënjë ky ekuacion. Por ai merr gjithmonë, pra kjo shprehje x katror plus 6x plus 21 merr gjithmonë shenjën e numrit a. Aja konkretisht është plus 1. Pra kjo shprehje do të ketë gjithmonë shenjën e as. Pra do të jetë më e madhe sa 0 sepse plus 1-shi thamë është pozitiv. Pra për çdo x që i përket bërësisë numrave real, kjo shprehje është pozitive. X plus 3-shin katror i barabartë me 0. Duhet që pra e njëshë është bërësia përsaktimit, bërësia ku f e x-it është i derivueshëm, është bërësia gjithë numrave real me përjashtim të minus 3-shit, sepse për x barazë me minus 3, emëruesin e kemi 0. Pra e njëshë është bërësia gjithë numrave real me përjashtim të minus 3-shit. Barazëm dhe x plus 3-shit në katror që do t'jeti barabartë në 0, kur realisot kë, kur x-i vetë është minus 3. Atëherë ndërtojmë tabelin. Cilën vlerë do të vim? Do të vim vetëm vlerën minus 3. Sepse thamë që kjo shprehje nuk ishte, kjo ekuacion nuk ishte rrënjë. Atëherë vendosim vlerën minus 3. Për x barazë me minus 3, shpreha x plus 3 në katror është barabartë me 0. Nërsa, vlera, ose më saktë shenja e kësaj shprehje x katror plus 6x plus 21, do të jetë pozitive për çdo vlerë të x-it. Atër, x barës me minus 3 është vlerë e palejuar për f'-primin e x-it, pra për këtë thyesën. Qënohet me dy vija, por gjithashtu është vlerë e palejuar dhe për f'-në x-it, pra edhe këtu zjatën të dy vijat. X plus 3 në katror do tjetë gjithmonë dhe ky pozitiv, me përjashtim të rastit kur x është minus 3. Atër, f'prim x-i merë si raport i këture dy shprejeve. Atër, kemi raportin e një numër pozitiv me një numër pozitiv, që jep numër pozitiv, po ashtu dhe në këtë intervalin tjetër. Atër, themi që funksionin, me që se f'prim x-i është pozitive, f'x-i vetë, pra funksionin, është rritës në këtë intervalin. Pra themi që f'x-i është rritës në intervalin minus infinit minus 3, dhe bashkuar me intervalin minus 3 plus infinit. Kalojmë tani në ushtrimin numër 2, i cili thotë jepet ky funksion x plus 2 në katror. Ne duhet të dëmë monotoninë e tij. Dhe më pas kemi të bëjmë me kushtet e pingultisë së dy drejtëve etj. Etj. Studiojmë monotoninë e funksionit, bërësia e përsaktimit është r-ja. Bërësia ku f(x) është i derivueshëm, atëherë fillimisht ne duhet të gjejmë derivatin e funksionit f(x). Jemi në trajtën f në fushinë n. Sa është derivati i një funksioni në fushinë n, do të jetë n herë atë funksion në fushinë 1 më pak, herë derivatin e vetë funksionit. Në rastin konkret, n-ja është 2, funksioni është x plus 2 në fushinë 1 më pak, pra
në fuqi të parë, herë derivata e x plus 2 shet po kryen veprimet, rezultati del 2x plus 4. Pra bërësia ku fe x është derivueshëm është bërësia numrave real. Studentët tani shihen, për këtë barazojmë f prim x me 0. Pra kemi 2x plus 4 barazë me 0. Nga ku po të kryen veprimet, x i del minus 2. Atëherë këtë vlerë e shmerë në tabelë dhe kemi në të djathtë të rënjës, do të kemi shenjën e as, pra pozitive, në të majtë do të kemi shenjën e kundërt të as, dhe realisht po të bëjmë një prop thjesht për saktohet këtë në që se nuk e mbani mend që në të djathtë duhet shenjë as, në të majtë, etj. Etj. Atëherë 2x plus 4 është e barabartë me f prim x-in, pra themi që f prim x është negativ për këtë interval dhe pozitiv për këtë intervalin tjetër. Atëherë si përfundim themi që f(x)-it është rritës në intervalin nga minus 2 në plus infinit dhe është zbritës në intervalin minus infinit minus 2. Kërkesa B na kërkon të gjejmë në cilën pikë tangente ndaj grafikut të këtij funksioni shpringule me drejtën 2y plus x të katërt barra me 8. Atëherë ky funksion do të ketë një grafik apo jo? Në këtë grafik, në çdo pikë të këtij grafiku ne mund të heqim një tangente. Atë ushtrimin na kërkon në cilën pikë mund ta heqim ne këtë tangente në mënyrë që ajo të jetë pingule me këtë drejtës. Nuk e di për ju, po unë kam njerëz zakonisht shumë të thjeshtë kur një drejtës e kam paraqitur në trajtën y barës kx plus b. Kështu që edhe këtë drejtës le ta shprehim në trajtën y barës një numër që shumëzon x plus një numër tjetër. Atëherë kemi 2x plus x katërt barazë me 8. Ne duam të vëmë duke y-nin. Fillimisht shkruajmë 2y-i është kalojmë x të katërt nga ana tjetër me shenjë të kundërt. Nga ku y-i do të jetë kjo shprehje pjestim për 2. 8 pjestim për 2 jep 4, minus x të katërt për mbi 2 jep minus x të tetë. Që mund të shkruhet në estetikisht në një farë mënyrë minus 1 të tetë her x plus 4. Atëherë ne kemi të bëjmë tani me dy funksione. Funksioni i parë është x plus 2 shenjë katror, i cili do të ketë një tangente. Kjo tangente do të jetë drejtës. Dhe fakti që do të jetë drejtës, do të thotë që ajo do të shprehet në një trajtë të tillë, y barës k1x plus b1. Ku k1-shi njësohet si derivati i funksionit në të dhënë, pra funksionit f1, në një pikë x të caktuar. Kemi gjithashtu dhe një funksion tjetër që për ne është kjo drejtësa që na ka dhënë ushtrimi, që është minus 1 teta x plus 4. Edhe kjo është drejtës, dhe duke qenë drejtës, ne po shënojmë me d2 për ta ndaluar nga tangentja d1. Fakti që është drejtës do thotë se edhe kjo shprehet në trajtën y barës k2x plus b2. Atëherë duke bërë analogjinë e këtyre dy shprehjeve, ne arrim konkluzionin që koeficienti këndor i drejtës së së dhënë, pra i funksionit f2x, është minus 1/8. Pra k2 është minus 1/8. Ne na duhet që të heqim një tangente, pra që drejtëza d1 të jetë pingule me drejtëzën d2. Atëherë kusht i pingultisë së dy drejtëzave është që prodhimi i koeficientëve këndor tyre të jetë i barabartë me minus 1. Atëherë zëvendësojmë k1-shin si f1' të x-it. Zëvendësojmë k2-shin si minus 1 të teta. Prodhimi i këtyre do të jetë i barabartë me prodhimi i këtyre dy shprehje do të jetë i barabartë me minus 1. Atëherë f1' i x-it është derivati i funksionit f(x)-it. Ne e njësuam më sipër, do ne kam marrë të gatshme, ne e gjetëm sa është f prim x-it. Është 2x plus 4 apo. Atëherë zëvendësojmë këtu 2x plus 4 që shumëzon minus 1/8 barazë me minus 1. Faktorizojmë 2sh, 2x plus 2 do të jetë i barabartë me minus 1 për mbi minus 1 të tetën. Raporti këtyre dy vlerave do t'ia vlerën 8. Pra 2 her x plus 2 barës me 8, nga ku 2... 2x plus 4, mund dhe të kishim pjesë të 2 me 8, për... Atë 2x plus 4 barës me 8, nga ku po të kujem veprimet x e del 2. Atë ne i gjetëm që në pikën x barës me 2 duhet a eqim të tangente ndaj grafiku të funksionit dhe, në mënyrë që kjo tangente tjetë pingulje me drejtën që në ta ushtrimi. Ne gjetëm x-in, për ta plusuar ushtrimin, gjem dhe y-in për x barës me 2. Për këtë e zëvëndësëm tek funksioni në. Kemi f e dyshit është barabartë në vënd të x-it, për në vënd të x-it, në vënd të x-it vendosim vlerën 2. Atër kemi 2 plus 2 në 4 orë, jep vlerën 16. Atër themi që në pikën A me koordinata 2, 16, duhet të heqim të tangente
në mënyrë që ajo të jetë pingule me drejtësën e dhënë. Kalojmë tani në ushtrimin numër 3, në cili thot, jepen këto funksione. 0π këtu. Pra këtu kemi të me këndin 0π. Atër, jepet funksioni parë. Epsilon baraz 1 dyta plus cosinus x për x e që i përkasin këti intervali. 0, 2π. Ne duhet shqyptojmë monotonin. Se, pra jepet të dy funksione, ne duhet shqyptojmë monotonin e këtyre dy funksioneve. Si thamë, fillimisht duhet gjejmë varsin e përcaktimit të funksionit, po ne ne ka dhënë vetë kërkesa. Duhet gjejmë tani varsin ku është i derivueshëm këj funksion. Pra duhet gjejmë fëprimin e x-it. Sa është fëprimi x-it? Do tjetë derivati 1 të dytës, që është 0, me që nëse 1 e dyta është konstante, plus derivatin e kosinus x-it. Derivati kosinus x-it është minus sinus x. Atër, derivati është minus sinus x. Bërësia ku është derivueshëm kjo funksion është x i përket rës. Duhet shqyptojmë tani shenjën e fëprimi të x-it. Atër, fëprimi x-in duhet të barazojmë me 0, pra minus sinus x-it, është i barabartë me 0. Nga ku sinus x është i barabartë me 0, pra ne duhet gjejmë ato x-e për cilat sinus x është i barabartë me 0. Për këtë ne duhet gjejmë një kënd alfa i cili tjetë nga minus 90 grad në 90 grad, i cili e ka sinusin 0. Atër këtë kënd alfa është 0 grad. Atër në momentin që ne gjejmë alfën, x1 dhe x2 do të njësohen me këto formule, 2kpi plus alfa dhe 2kpi plus pi minus alfa. Në rrasin konkret, ne alfën e kemi 0. Atër kemi 2kpi plus 0 e 2kpi, nuk e dip se kam shkujt 2 herë, mi që se pas kam shkujt dhe herë 3. x2 do të jetë 2kpi plus pi. Po të faktorizojmë, do kemi pi që shumëzon 2k plus 1. Atër këto 2, x1 dhe x2 mund të përmlidhe në një x vetëm, k her pi. E se rojmë pse. Atër, marim disa vlerat të kës, atë gjejmë vlerat koresponduse të x1 dhe të x2. Atër, për këtë barës me 0, po të zëvëndësojmë të x1, do kemi 2 her 0 her pi. Marim këndin 0. Për këtë barës me 0 të x2, kemi pi që shumëzon 2 her 0 plus 1 që e pi. Po të zëvëndësojmë këtë barës me 1 të x1, atër, do përftojmë të vlera. 2pi, 3pi, 4pi, 5pi. Pra, fundit, si atë janë vlerat që ne përftojmë. Jam vlerat 0, pi, 2pi, 3pi, 4pi, 5pi, vazhdojnë me 6pi, 7pi e tjerë. Pra e kemi të bëmë një shumë fish të pis. Një shumë fish e pis mund shprehet në mënyrë shumë të thjesht, x barës me k her pi. Por cilat janë, ne e thamë faktikisht, po për trajtën e përgjithshme x barës me k her pi, cilat janë vlerat që ne marim, sepse ne nuk do të pranojmë gjitha vlerat e x-it, që mund të merrem për vlera nga më të ndryshme të k-s. Sepse në ushtrimin na ka thënë që x-in e kemi nga 0 në 2pi. Atë cilat vlera ne do të marrim? Atë japim disa vlera k-s dhe përftojmë disa vlera të x-it. Për k barazim me 0, 1, 2, 3, 4 etj. etj. Përftojmë këto vlera 0, pi, 2pi, 3pi, 4pi, 5pi, 6pi në pafundësi. Për cilat vlera do të marrim ne? Ne do të marrim vlerat. Do të marrim vetëm vlerën pi. Pse vetëm vlerën pi? Sepse në intervalin 0, 2pi, pra duke mos përfshirë 0, duke mos përfshirë 2pin, vetëm vlera pi i përket nga gjithë të vlerët tjera të x-eve. Atër ne pranoj vetëm vlerën pi. Atër, shqyrtojmë tani si, pra qëfar vlere, merë funksioni minus sinus x për të dy zona. Atër, x barës me pi atër, ne duhet shqyrtojmë këtë duhet shqyrtojmë shenjën e funksionit minus sinus x, sepse po shqyrtojmë shenjën e derivatit të funksionit f, apo jo. Atër, shqyrtojmë këto dy lecemi zona. Ratë parë, nga 0 në pi dhe nga pi në 2 pi. Atër nga 0 në pi, ne qëfar dim për sinus x-in? Ne duhet shqyrtojmë minus sinus x-in, po e kemi më thjesht shqyrtojmë fillimi sinus x-in, dhe në pas të kalujem tek minus sinus x-in. Atër sinus x-in, për x-in nga 0 në pi, që është kjo vlera, që ne e gjetëm, për x-in nga 0 në pi, sinus x-in është pozitiv.
ndërsa sinus, ndërsa për x e që përkasin nga pi në 2pi, pa i përfshirë, sinus x i merë vlera negative. Por ne thamë, nuk në intereson sinus x-i, ne në intereson minus sinus x-i. Atëherë, në qofë se sinus x-i për këto x-e ka vlerë pozitive, atëherë minus sinus x-i për po të njëjtë atë x-e do të ketë vlerë negative tani, sepse futet shenja minus. Edhe anasjellta, qofse sinus x-i për këto x-e merë vlerë negative, minus sinus x-i për po të njëjtë atë vlera të x-eve do të marrë shenjë të kundërt, pra do të marrë shenjë pozitive. Po ne me minus sinus x, çfarë shënuam? Shënuam f'primin e x-it. Pra f'primi i x-it është negativ për x-e më të vogla, pra për x-e nga 0 në pi. Përderisa është negativ, do thotë që vetë funksioni f(x) është zbritës për këto x-e, pra nga 0 në pi. Atëherë f'primi i x-it është pozitiv për x-e nga pi në 2pi. Kjo do të thotë që vetë funksioni f(x) është, me qënës është pozitiv, do thotë që f(x)-it është rritës për këto x-e, pra nga pi në 2pi. Dhe aku, e studuja monotoninë e këti funksioni. Kalojmë tek studimi monotonisë funksioni tjetër, cilë është, le themi disi, më i komplikuar dhe e diku. Atërë, jepet kjo funksion, 1 dyta x plus sinus x. Ne duhet shërtojmë monotoninë e këti funksioni për këto vlerët e x-eve, nga 0 në pi. Fillimisht njësojmë derivatin, shohim ku është i çfarë ku mund të gjendet derivati i këtij funksioni. Derivati i 1 të dyta x është 1 të dyta. Derivati i sinus x-it është kosinus x. X është i përcaktuar f'prim x-i gjendet për x barazë me r, pra. Ne duhet tani studim shenjën e f'primit të x-it. E barazojmë me 0, pra barazojmë me 0 këtë shprehje. Atëherë, kosinus x-i do të jetë i barabartë me minus 1 të dyta. Atëherë, kemi bërë me një ekuacion trigonometrik. Ne duhet gjejmë, pra kemi bërë me kosinus këtu. Dhe kur kemi bërë me kosinus, ne duhet gjejmë një kënd alfa, jo si në rastin e sinusit nga minus 90 në 90, por në rastin e kosinusit duhet gjejmë një kënd alfa nga 0 në 180 gradë, i cili të ketë këtë vlerë të kosinusit, minus 1 të dyta. Po të vizatojmë rrezin trigonometrik, kjo kënd, nga 0 në 180 gradë që ka kosinusin minus 1 dytë, do të në rezultoj këndi 120 gradë kjo kënd. Pra alfa është 120 gradë. Atër mërën që në gjemë alfën, themi që x-i do të marrë këto vlera. 2 këpi plus minus alfa. Në rrasë konkret alfa është 120 gradë. Me gjitha të, si në rrasë në më sipër, ne nuk do të prandojmë gjitha vlerat e x-eve, pra që merën për kënga më të ndryshmet. Sepse ne ushtrimi na e ka përcaktuar që x-e duhet të kemi nga 0 në pi. Kështu që për ditur cilat vlerat e x-it ne do marrim, japim ca vlera të ndryshme k-s dhe marrim vetëm ato vlera të x-it që përfshihen në këtë interval 0 pi. Japim k-s këto vlera 0, 1 si fillim. Për k barazë me 0 do të kemi këto vlera plus minus 120 gradë. Për k barazë me 1 do të kemi këndi parë do të ishte 2 pi plus 120 gradë. Po 2 pi është këndi 360 gradë, plus 120 e blerën 480. Nërsa këndi tjetër do të ishte 2 her pi minus 120 gradë. 2 her pi është 360, minus 120 e blerën 220 gradë. Por ne na duan këndet nga 0 në 180. Atër, mund të vazhdonim këtë sigurisht, edhe për k barës me 2, për k barës me 3, po do merim këndi gjithmonë më të mdhi. Atër, nga këto vlera, kë duhet të pranojmë ne? Pra cila nga këto vlera të x-eve përfshihet në intervalin 0 pi, do përfshihet këndi 120 gradë. Atëherë, zgjedhim këndin 120 gradë. Atëherë, ky kënd 120 gradë, ne do të na e ndaj, le të themi, intervalin në cilin ne po kërkojmë të studim funksionin në dy pjesë. Pra ky është këndi 120 gradë, do të na e ndaj në atë pjesë, pra për x-e nga 0 në 120 dhe për x nga 120 në 180. A e që ne duhet kemi parasysh është që vlerat që merë derivati i f(x)-it, pra që merë kjo shpreje 1 dyta plus kosinus x, ajo vlerë do tjetë njët për x nga 0 në 120, dhe do tjetë njët nga x për x nga 120 grad në 180 grad. Që do thotë,
për x barës me 30 gradë, për x barës me 90, për x barës me 60, për x barës me 115 gradë, pra për gjitha x-e që përkasin këtë intervalin nga 0 deri 120 gradë, f prim x do të ketë ose vlerë pozitive ose vlerë negative. Ndërsa për x-e nga 120 në 180 gradë, x-i do të marë derivati 1 e 2 plus cosinus x do të marrë të njëjtën shenjë që mund të jetë ose pozitive ose negative, por gjithsesi do të jetë shenjë e kundërt nga shenja që derivati merr në këtë intervalin e parë, sigurisht. Atëherë shurtojmë të zona nga 0 deri 120 gradë dhe 120 gradë deri në 180 gradë. Dhe shohim vlerat që merr derivati 1 e 2 plus cosinus x. Atëherë për x në intervalin e parë nga 0 deri 120 gradë, themi që derivati, pra shpreha 1 e 2 plus cosinus x, merr vlera pozitive. Si të bindemi për këtë? Mjafton të marrim një kënd. Një kënd çfarë do në këtë interval? Marrim për shembull këndin 90 gradë. Atëherë kosinusi 90-s do të jetë 0. 1 e 2 plus cosinus x, pra 1 e 2 plus 0 jep 1 të dytën. Dhe 1 e 2 është më e madhe se 0. Atëherë meqense për 90 gradë derivati merr vlerë më të madhe se 0, ne thamë që për çdo vlerë të x-i që përfshihet në këtë interval, nga 120 gradë në 0, do të thamë nga 0 në 120 gradë, do të ruhet shenja. Atëherë themi që për x-e nga 0 në 120 gradë, 1 plus 1 e 2 plus cosinus x është më e madhe se 0. Që do të thotë f prim x-i, sepse f prim x shënuam në 1 e 2 plus cosinus x, është më e madhe se 0. Po për x-e që i përkas në intervalin 120-180 gradë, mjafton të marrim një. Atëherë, pasi përcaktuam këtë interval që është më i madh se 0, në intervalin tjetër sigurisht dihet që do të jetë më i vogël se 0. Pra në intervalin e parë, derivati merr shenjë pozitive, në intervalin e dytë do të marrë shenjë negative, dihet. Megjithatë, vërtetojmë, marrim një kënd, marrim këndin 150 gradë. Këndi 150 gradë e ka kosinusin minus kosinus 30, pra e ka kosinusin minus 0 prej se 87, po themi. Me prafërsi. Atër, minus 0 prej se 87, plus 0 prej se 5, je vlerë minus 0 prej se 37. Pra kemi të bëjmë një vlerë negative. Pra derivati në këtë interval të x-e merë vlerë negative. Atër, f prim x-e më i madh se 0, do thotë që funksioni f(x) është rritës për këto x-e, pra nga 0 në 120 gradë. F prim x-e është negative për x-e nga 120 në 110, do thotë që funksioni f(x) është zbritës për x-e nga 120 në 180 gradë. Ky ishte dhe ushtrimi i fundit. Shpresoj mos t'u kem lodhur shumë, sidomos me këtë ushtrimin e tretë, se e di që një shpjegim kaq i gjatë është disi i bezdishëm, po ç'i bëjmë, matematika i ka këto. Faleminderit.